Protesta e djeshme provoj një gjë. E kam thënë shumë herë në studion tuaj këtu. Provoj që në atë pjesë të opozitës shqiptare nuk ekziston, pra e situash që ishte konsolidimi i leadershipit të Sali Berishës dhe kaq. Po ta shikoni protestën, ishte tërsisht berishiste, në kuptimin e fjalimit, e retorikës, e tipareve, dhe më thënë një protest me gjuhë kundër SPAK, kundër ndërkombëtarëve. Te pra ishte komplet bërë, pra ishte një protest si poshtë balkonit të Zotit Berisha, por e madhe. Protesta u hap me... Thoni që nuk arritit ka procente vetë vetën. Kushta që është e keqa? Po pra, po të keshë dëgjuar fjalimet, fjalimet kanë pasur edhe problematika. Dhe për më tepër është një gjë e mirë që... është një gjë e mirë që qindra mira qytetarë... Po kushta që është gjë e keqe? Kanë vërtetuar faktin që pavarësisht dy viteve përpjekje të Edi Ramës, brenda dhe jashtë, nuk arritën që të eliminojnë as Sali Berishën dhe as opozitën. Është më fort se kur. Unë nuk e thash si që, pa thash gjë, unë është gjë e keqe. Po jo, po konstatoj. Si një signifikans për shkrimit. Unë jam vëzhgu si politikës dhe unë konstatoj. Pra ishte vërtetim që qytetarët mbështesin pra, Sali Berisha. Edhe njërë të lutem, nuk po bëj gjykim moralist, është e mira po jo, po bëj një gjykim faktik të gjës, dhe qa perceptova unë nga... Vazhdojnë edhe mbyllën e ideën e këtij gjykimi faktik. Gjykimi është ky, që edhe njëherë tregoj faktin që debatet që kemi bërë këtu në studio, që në atë pjesë të opozitës shqiptare ekziston vetëm leadership i Sali Berishës, të gjithë ato idet edhe iluzionet se u bashkua opozita dhe tani ka një opozit tjetër, jo. Përkundrazi, këtu konsolidua leadership i Zotit Berisha, mitingu, protesta në falni, u hap me thirrjen rof Sali Berisha, u mbyll me thirrjen rof Sali Berisha, madje edhe kur foli prurja më e madhe e bashkimit Zoti Gazbardhi, të gjithë po thërrisnin Berisha, Berisha. Kështu që ky është një konsolidim i leadershipit të Zotit Berisha, tregon edhe njërë që është një faktor shumë i rëndësishëm në opozitën shqiptare, ndoshta më i rëndësishmi dhe kaq. Është një fitore personale e Zotit Berisha. Unë prisja në fakt një gjuhë, pse në protest flisja një gjuhë, një reflektim për hapje, për reformim të opozitës, dhe ndonjëherë pse e them këtë, sepse protestat politike, të cilat ndoshta bëjmë të gjithë dakord, nuk është se kanë ndonjë ndikim se dobësojnë qeverinë apo rrëzojnë qeverinë, protestat politike bëhen për mua më shumë për të forcuar të radhët brenda vetes, pra për arsye të brendshme, sesa për arsye të jashtme. Dhe po, një gjë e forcoi leadershipin e padiskutueshëm të Zotit Berisha brenda asaj pjese. Thoni ju dhe kaq, po është e rëndësishme pjesa që listohet pas liderit, pavarësisht se signifikanca mund të jetë solidariteti edhe fortifikimi i figurës së tij edhe njëri tjetër. Nuk ekziston asgjë tjetër. Unë këtu e kam thënë që natë thoni nuk konsiderohen numrat, megjithatë a mund të ignorohet shumica? Po jo, nuk mund të ignorohet. Çështja është a bë dot shumica opozitës shumicës Shqipërisë. Ky është diskutimi. Po që Zoti Berisha është faktor opozitar dhe ndoshta më i rëndësishmi si faktor, këtu nuk ka diskutim, nuk e ka mohuar ndonjë, pra nuk është se ka ndonjë gjë tjetër të re. Jo, por tingëllon si tezë rrudhur, thoni Sali Berisha dhe vetëm kaq. Po pse çfarë? Ai nuk ju duket gjitha protesta për aklamimin e leadershipit të Zotit Berisha?